Se bane tamam pyti tek e tek. Me më Po thanë, pra, tek "Okej, e tek." Qyru kështu. Edhe të kisha thënë, jo mi motër, s'du me fol për asnjë Çfarë gjë. do lloj pisliku që mund të bësh ti ose pabesie që do quhet, Qa të pabesie, justifikoj. Tashi unë e quaj pabesi Qa që ti po i pabesie, bi më? Juelës. Po shko me zënë, po ti ke thënë vetë për me e larcu Sepse Juelen. ti do me fitu me patjetër Po këtë qa lojë. thumi? Pse nuk e shef kështu ti zotëri Kush moj? dashur? Po se shof kur moj? Pse nuk Ma e ma shef ma kështu? parë nxjerrin publikun që se Pse mendojnë nuk e se jam shef tregoj kështu? pa besë ndaj Juels, se sa Juela ndaj mejet moj. Po kemi i pa moj, kamrat e tana gjana që ka mbledh vllai madh. Kemi e pa vetë kush a tregu pa besë, o goc. Tani unë çka kam Unë kam hy në këtë ortakri duke i thënë, ato ta fut Juela 200 herë në ditë. Kam hy. Pa frikën e asi opinionit. S'kam frikun a motër. S'kam frikun me dal vetvetja. Ji pak më. Ky jam unë, vetvetja jam unë. Ti s'mund bësh luftën e Juel, ti bëj luftën tane. A, unë ti e ke pa që nuk Ti pra po bëj luftën e ju Juel, keni se ti e tentu ke që unë shkatru bëj- Juelin. Ti e ke shkatru Juelin, jo unë. Ti e ke shkatru. Dhe do dalin tana të këqijat, Unë maje kam men. dhënë një mendim. Maje men, do dalin tana Që i të këqijat. qëndroj atij Dhe jam i bindur i ke mendimi. dhënë në këshill. Tek e tek am, ke Jo, dhënë në jo, këshill jo, se jo. s'maj men tan. E tash i Po mbaj këshillat men. më e thjesht që mund t'i kesh dhënë asaj, tash ky duhet me të ra aty për me godit. Dhe ti më the mu, bjeri se duhet mi ra për me larcu dhe të kam thënë nuk e bëj dot fallco, shnet miru pafshim. Atë erdhi natyrshëm. Erdhi natyrshëm dhe ul. Ajo është ul tani, nuk është Ku e ngrit. diti, atë se diti. Po apo më thu ti mu pra Atë del. se diti. Ta garantoj unë mëj. Unë të Ta dhash- garantoj unë. të dhash Ajo mundësinë viktimën që kot falsë ti- nuk e lum dot. Pse? Ajo kredibilitetin e ka hum që në momentin që i kanë thënë opinionistat, oj ti goc maj qëndrim, bëj kyt, bëj kyt, bëj kyt, bëj kyt, bëj kyt. Dhe i ka dal edhe aty te fakti që nuk është çu nga sit, i ka thënë 1 2 3 4 dhe i kanë thënë disa herë, Rogerti do vetëm Rogertin, kjo prap ka zgjedh mu, kjo nuk e ka bë nga dashuria që mund të ketë për mu, se dashuri ka vetëm nana e baba për mu.